Shumë pyetje, a s'mujte me marrë mac, a s'mujte me marrë qen. Jo, nuk mujta, se deshta e kisha marrë. Po kjo budallica këtu me shkua me ecë qenin 3-4 herë në ditë, e mac m'ja tërnua këtë pelenët, a çka po i thoni ju, zollin. O, s'jam e marrë. Dhe kështu, 2000 dvojl, e në kafaz, unë e me hangër, i erën java pastron shpin, ke krye punë. Po je ma kollajt për vetin, se bara, bara në fund funit s'ta din kur kush i hallin, që, kjo është mirë. Shumë pyetje, a s'mujte me marrë mac, a s'mujte me marrë qen. Jo, nuk mujta, se deshta e kisha marrë. Po kjo budallica këtu me shkua me ecë qenin 3-4 herë në ditë, e mac m'ja tërnua këtë pelenët, a çka po i thoni ju, zollin. O, s'jam e marrë. Dhe kështu, 2000 dvojl, e në kafaz, unë e me hangër, i erën java pastron shpin, ke krye punë. Po je ma kollajt për vetin, se bara, bara në fund funit s'ta din kur kush i hallin, që, kjo është mirë.